Për çfarë është marrë vendimi i gjykatës? Që s'ke drejt marrësh ujë në këtë park kombëtar. Harta e zonave të mbrojtura që kanë ndryshuar. Që shpall, që kanë ndryshuar para një viti në aspektin në sytë jashtëm të publikut thotë ne kemi zgjeruar parqe kombëtare. Edhe mirë janë zgjeruar parqe kombëtare, po çka ndodhur? Është siç njeriu ti nxjerrish sytë, ti presish hundën dhe ti rrisish veshët. Në parkun kombëtar Zallgjoç ai pjesën që është ndërtuar heci, në pjesën strikte, në pjesën qendrore të parkut, në pjesën më të rëndësishme të parkut që ndërtuar një hec turpi e nxjerrin nga parku kombëtar, po atë pjesë. Asnjë arsye tjetër. Unë i drejtohem Agjencisë Zonave të Mbrojtura. Na thot, çfarë ka humbur kjo zonë në kohën që ti e ke bë parku kombëtar në kohën që s'e ke hequr? Çfarë nuk ka? Vetëm ndërtimi një heci është hapur. Ka shtuar pjesë tjetër të parkut dhe ka hequr pjesën qendrore të parkut.